Prembërmes së dështunës, presidenti i Republikës vijon të mos bëj publike arsyet që e çuan në shkelje të kushtetutës, duke mos dekretuar emrin e Sander Leshit si ministër i brendshëm. Dhe arsyeja nuk ishte vetë Sander Leshi, por Edi Rama, i cili mori një letër nga Ilir Meta, që e bëri kryeministrin t'i kërkonte takim kreut të shtetit. Nga ora 11:30 deri në orën 13 së dielës, të dy qëndruan kokë me kokë për 90 minuta. Në përfundim, kryeministria shpërndau një njoftim të shkurtër për mediat. Me kërkesë të tij, kryeministri u takua me presidentin Republikës për të diskutuar rreth përmbajtjes së letrës së këtij të fundit mbi propozimin për dekretin e general Sander Leshit si ministër i brendshëm. Bashkëbisedimi ishte i hapur dhe konstruktiv dhe kryeministri do të vijojë komunikimin me presidentin e Republikës, thuhej në njoftim. Në fund të ditës nuk kanë humbur personalisht as presidenti dhe as kryeministri sepse, siç u tha, është raundi vijues i lojës së shahut mes tyre. Sot, kur fërkimet mes tyre duket se janë rikthyer sërish për ndarjen e copës në tavolinë, rikthehet në vëmendje për shkrimin që Edi Rama i ka bërë figurës e Ilir Metës në librin e ti Kurban. Duke njohur mirë Ilir Metën, pa qëndrueshmërinë e ti, paranojen se çdo njëri që ka pranë kërkon t'ja hedh dhe delirin e lindur bashkë me Lëvizjen Socialiste për Integrim, për të futur një sferë të madhe në një sferë të vogël që i ngrinte krye sa herë ngacmoi, prej të qenit në paqe dhe sidomos prej komplimentave pa karar dhe thashëthemeve me zarar që i bën shpura e pandare servilëve të ti, ignorant deri në dhimbje, dallkaug deri në bezdi, me të cilët të rrethuar tradicionalisht për të mbrojtur nga ata pak bashkëpunëtor me mend që ka pasur afër. Duhet një pen që unë nuk e kam për ta vizatuar me fjalë portretin e Ilir Metës, kur është i gjithë i pushtuar prej sekëlldisë së dyshimit dhe frikës që i shkon deri në kockë dhe ja paralizon lidhjet mes trurit, figurës së zërit. Fytyra e buzëqeshë dhe syti lëvizin nga do për të mos ndalur mbi fytyrën e të dyshuarit në karrigën përballë. Një rëndor atë pa celular e vënë në mes duke kapur rripin e pantollonave. Fjalit që thot janë të rralla tek tuk dhe pas një lidhje me bisedën, një mërmërim në formë ëje të zvagur që i del hera herës, sikurse njëkohësisht ndjek bashkëfolësin dhe i thot vetes, po të dëgjoj po të flas dot tani. Çohet për një telefonat, por pa lidhje, ulet prap. Derisa në fund pasi dëgjon e dëgjon, flas pa pritmas në një të qeshur buçitëse, me kokën e shtrihur pas dhe supet që tunden nga gazmendi. Pastaj dëgjon edhe një herë të njëjtën gjë nga ana bashkëbiseduesit të sëkëlldisur, po ashtu nga që si vjen asnjë val tjetër veç dyshimit të përçuar nga çdo pore e Ilirit dhe çohet duke thënë gjithnjë një frazë që lidhet me një mirë do flasim. Si do ta përshkruaj njëri tjetrin rasti Sander Leshi, dëshmoj qartë azi edhe një herë, të vërtetën e hidhur, ambicit personale të politikanëve shqiptar janë dominuese mbi sjelljen shtetërore dhe se agendat partijake elektorale janë dominuese mbi agendën institucionale. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.